Gjatë vizitës së tij të parë në Fenjan, presidenti bielorus Aleksandr Lukashenko i dhuroi liderit Koresë së Veriut Kim Jong-un një pushkë automatike, një moment që u shoqërua edhe me batuta. Lukashenko u shpreh me humor se arma mund t'i duhej nëse shfaqen armiq, ndërsa Kim reagoi duke imituar në mënyrë ironike mbushjen e saj dhe duke e falenderuar. Pamjet e publikuara nga mediat shtetërore tregojnë shkëmbimin simbolik të dhuratave mes dy liderëve. Nga ana e tij, Kim i dhuroi Lukashenkos një vazo të madhe mozaiku me portretin e tij, e realizuar me rreth 30 guas kadeti. Gjatë takimit, të dy udhëheqësit shprehën qëndrime kritike ndaj perëndimit. Lukashenko deklaroi se fuqitë e mëdha shpesh përfillin dhe shkelin normat e së drejtës ndërkombëtare, duke nënkuptuar SHBA-n, ndërsa Kim theksoi kundërshtimin ndaj presionit që, sipas tij, perëndimi ushtron mbi Bielorusinë. Përtej retorikës politike, të dy vendet ranë dakord të forcojnë bashkëpunimin në fusha të ndryshme, përfshirë bujqësinë dhe teknologjinë e informacionit në kuadër të marrëdhënieve të tyre të miqësisë.